adhurues të basketbollit në adresën numër 1 të sportit në vendin ton, platformën Art Motion dhe natyrisht të shtuneve, pra në këtë termin edhe në Klan Kosova, televizionin numër 1 në Kosovë, mirë se u rikthyet në Karagaç. 41-42 është rezultati i pjesës së parë. Shumë gusht, pra të dyja skuadrat patën e përsi maksimale, PEA prej 5 pikve dhe Golden Eagle Lyli prej 7 pikve, mirë po janë të niveluara plotësisht. Pra saj përket kërcimeve, 16 me 4 majt për PEA, në asistime 9-8 me PEA, në topat të vjedhur 3-3 pëjshini dhe statistikat për 2 dhe 3 pik. Golden Eagle Lyli saj përket treshëve, 3-3, mirë po për këte ju deshën 10 tentime, PS përgjys më pak, 3-6-50%, nga via gjuhetjeve të lira, PA 90% efikasitet, në anën tjetër, shumë huqe nga gjuhetjeve të lira të Golden Eagle Lyli, pra 5 nga 12 tentime, elementet ku kanë dominuar Golden Eagle Lyli gjatë pjesës e parë ishin pikët e shënuara nga gabimet e PS a 10-3, po ashtu nga kunder sulmet 5-0. Janë statistika shumë domethënse, sidomos për trenerin Rami Hadanin, i cilin nga ana tjetër sonte, pra lirësh mund të themi se ju ka kthyer asaj lojës karakteristike të ti nga edicioni kaluar, kur ka luajtur me 9 apo 10 lojtarë, me ndrime të shpeshta, me ritëm dhe intenzitet shumë të shpejt të lojës, me kërcime në sulm, pas të cilave pra shënohon, përmirsohon, second chance points, si po kanë qef me i thona, apo shënimet nga rasti i dytë, pas kërcimeve në sulm, dhe falë kësaj loja në pjesën e parë është e niveluar saj përket më të mirëve, tek vendasit me 14 pik, më i miri, 14 pike, 4 kërcime, është qendra Jimmy Hall dhe Arjan Qalaku me 9 pik, 2 asistime, të dytë rezervist, 23 nga 41 pikët i kanë shënuar Halli dhe Qalaku, e në anën tjetër është tandemi i lojtarve të huaj Ned Grimes dhe Alonzo Vër Junior me nga 11 pikë se cili, 22 nga 42 pikët e Golden Eagle Lyllit, tandemi Amerikan. Tash edhe ma heret PEA dhe Ylli pa dyshim se është shëndru në një prej rivaliteteve më të ma viteve të funi dhe tash më është dueli dyndër 4 skuadrat më të trofeshme, PEA 14 trofe, kampione 6 fish, 5 kupa, 2 super kupa, një titull të ligës unike. E në anën tjetër, Golden Eagle Lyli, kampione 2 fish në vitet 2021-2022, skuadre cila në nëllëheqen e ish trenerit Adis Beqiragicit, arkitektit të revolucionit basketbolit Suarekas, fitoj edhe titull në par dhe historik të ligës unike, më pas edhe super kupën barë komptare, me total prej 4 trofeve, pra rivaliteti madhi këtyre skuadrave viteve të funit, ka qenë edhe në finalet e shumëta, rezultati është i baravar 2-2 në finalet po flasë, pra rivaliteti me PS Yllit urit, sidomos pasardhjes së Adis Beqiragicit në Kosovë, ku Beqiragici fillimisht ishte treneri PS dhe fitoi Kupën e Kosovës 2019-20 ndaj Yllit, në fakt Kupën e Kosovës 2020 ndaj Yllit, aso kohe Ylli drejtoi nga treneri Dragan Radovici, ky edicion më vonë u ndërprer për shkak Covidit. Në finalin e parë ndaj Yllit PEA fitoi me 15 shkurt 2020 Kupën e Kosovës, ndërkohë Beqiragiqi u emërua treneri Yllit dhe në prill të 2020-s Ylli u revanshua PS-n poshtë në finalen historike të Ligës Unike. Më pas e fitoi edhe titullin e kampionit Kosovës me 3-0 në serinë finale duke u bërë kampion 2021, ndërsa rivaliteti finale me PS e Yllit vazhdoi edhe në stinorin 2022 ku PEA e poshtë Yllit në finalen e Ligës Unike 87-72. Dhe e fitoj këte trofe, dërsa Ylli u shpal pra kampion adhurues të basketbolit, pra Ylli dhe PEA kanë edhe nga një titull kampionet të ligës unike të kryuar mes Kosovës dhe Shqipëris. Një rivalitet i jashtëzakonshëm mes këtyre dy skuadrave, të cilat e filluan pjesën e dytë të gjysmëfinalës së parë.
të këti edicioni ku Justin Adler Davis e vjedh topin ik në kundër sulm dhe Erik Thene përsin 43 me 42. Adler Davis i cili ishte dish më i heshtur vetëm pika e 6 e ti në këte duel, edhe një topi i vjedhur Adler Davis dhe Thomas. Adler Davis shpërthen me 5 pik të një pas njëshme. Për të rikëthyr e përsim prej 4 pikve, thash maksimalja e pejës ishte 5, maksimalja e yllit ishte 7. Vërë Junior për bale ka maljen. Opa, atje lëvizje bukure Alonso Vërë Juniorit, një reut i cili me të vërtet ishte fantastik edhe në atë gjysmë finalin e Ligës Unike në Vlorë, kur shpërtheu duke rezistruar 34.8 asistime, 5 topa të vjedhur, ndërsa Justin Adler Davis në atë ndeshje luajti me 19.11 kërcime. Hall. Topi do të jetë për pen edhe 4 presje 1 sekund deri në fund të sulmit. Thomas ju tregon se i kanë vetëm edhe 4 sekonda. Problem me rivënjen e topit. Hall edhe 2 sekonda nga një pozite vështirë atje. Tenton huq mirë, po Adler Davis ka shpërthyer me kërcim në sulm. Edhe kjo është e përsia 48 me 44. Përsëri 4 pik. 7 pik rresht të gjitha në fillim i ka realizuar Adler Davis. Reagon atje Ned Grimesi. Ndrim Arjan Çallaku do të inkuadrohet në lojë, të shohim në vend të kujt. Teknike për Ken, nuk e di se Ned Grimes është ndëshkuar me gabim teknik për shkak të reagimit atje dhe provokimit si duket të publikut. Një gjuajtje e lirë, 49 me 44. Ky është shpjegimi i tavolinës zyrtare e cila na ndihmoi në këtë rast. Thomas, Adler Davis nga këndi atje, gjuan nuk shënon. Grimes, më i larti jo, po Larry Thomas e vjedh këtë top, tenton vetë edhe realizon treshën. Ajajajajaj, çfarë shpërthimi, edhe një treshën nga Larry Thomas dhe kthehet peja në mënyrë stuhishme në loj, duke i falendëruar Davisit. Sa nervoz është këtu Petar Mijović, shpërtheu atje. Po ju të rejsh vesht lojtarve të ti. Unë jam këtu afër, ju nuk e di apo dëgjoni, nështë edhe nuk po e dëgjoni. U çmend Petar Mijović. Pra me 7 pik të Justin Adler Davisit, shpërthimit të ti, e më pase dhe gjuajtjen e lirë pas teknikës Ned Grimesit edhe treshës nga Larry Thomas. Ky tandem realizoi serin prej 11 me 2 përpejen, duke e kryuar e përsin më të lartë për Niko Qirët prej plus 8, Ylli Pati plus 7. Paljokaj shpejt lëviz topin
gëzimin për Janin. Nesbit me tentim për 3 pik, gjuan nuk ka shënim. Edler Davis më i larti në kërcim, shumë, shumë më të motivuar. Sonte pej anët me dërtet adhurus të basketbolit. Sonte jemi duke pa një pej krejt, krejt më ndryshe, se sa gjatë këti edicionin një pej shumë të sigur, një pej më luftarake, Jimmy Hall i pandalshëm. Pika e tij 16, për e përsinë e parë dy shifrore, sonte 54 me 44 për cilën do skuadër. Nesbit ndalët në mënyrë të palejuar nga Arjani, Qalaku. Morina do të bëjë rivënjën e topit, atje referi Vitkauskas ishte duke folur diçka, duke i shpjeguar diçka Gzimit. Jan Paljokaj kërkon nga Gzimi. Nesbit ka shpërthyer atmosfera në Karagaç adhurues të basketbollit pas kësaj e përsi e këti avantajji prej 10 pikëve. Gabim në hapa ishte nga Nesbiti, nuk u dëgjua pipi i referit kryesor Jener Yılmaz-it nga Turqia para se ai të depërtonte. Edher Davis, Zeqiri për Arjan Çalakun, bukur atje Arjani, dere në fund nuk shënon mirë, po për sëri kërcimi në sul, për mirësim dhe pika e 18 e Jimmy Hallit, i cili ka edhe 5 kërcime, 4 prej tyre në sul, madhurus të basketbolit, 8 pik të Jimmy Hallit, ga rastet e përmirësuara, topi vjedhur i Arjan Çalakut. Jan Paljokaj shkakton faull atje, ndërpren këte kundër sul të Edler Davisit. Graf e shtyen atje Petar Mijović, i thot e culum bank Alonzo Vër Junioren. Shumë e ka bo nervoz Mijovićin, i cili vazhdon atje të diskuton me Vër Junioren. Edler Davis, pa, shpërtheu me edhe një treshe e treta e pejës nuk te që rek për më pak se 4 minuta, brojtje agresive, 15 pikë më falni, 59 me 44, në këto 4 minuta 20 sekonda adhurues të basketbolit vetëm 2 pikë të realizuara nga ylli, kemi një seri prej 18 me 2 dhe ky është një revansh për atë serinë në ligën unike. Do të jetë tentim për 3 pik faull ndaj Jan Paljokaj, 3 gjuajtje të lira për Janin. Nga Arjan Çalaku. E huq Janin. Edhe 2 gjuajtje të lira. Përte, pra 18 me 2 adhurues të basketbolit në 4 minutat e para të qerekut të tret, është një seri fantastike stuhishme e pejanve. Herën e dytë Jani qëllon, është kjo pika e 7 e Paljokajt dhe e 8-a e afron rezultatin 59 me 46, jo 59 me 45, duhet të jetë 59 me 46.
Përmirësohet rezultati. Fauli De Juan Grafit atje. Kërkon Mjoviqi pressing tani. 13 pike për si më e larta ishte plus 15. Pak më parë 59 me 44 Zeqiri është meriton Ismailin. Jan Paloka e ndalë në mënyrë të palejuar dikur, pra bashkëlojtarin të Sigal Prishtina në edicionin e parë kur Jani erdhi në Kosovë. Larry Thomas rivën topin. Nuk kuptohon mirë atje Thomas dhe Davis. Topi pari humbur i Justin Adler Davisit sonte, 14 pike, 4 topa të vjedhur, 7 kërcime, fantastik, dërsa Hall i ka 18 pike, 5 kërcime, prej tyre 4 në sul, Jimmy Hall, më i merituari që pen e majti në loj, tentim për 3 pike, edhe njëherë kapiteni Gzim Morina në qastet, kur i duhet skuadrës së ti shpërthen, treshja e trete Gzim Morina sonte, 10 pik të kapitenit, Hall, u sa bukur atje, nuk e pranoj si duhet jetë mirë Zeqiri, Jan Paloka i kundër sulmi shpejt, dhe ndalët në mënyrë të palioan nga Meriton Ismaili. 11 pik në fakt Gzim Morinës. Do të kemi rishikimin e situatës së fundit. Morina e ka shkelur vim, pra nuk është treshe e Gzim Morinës, do të jetë 2 piksh, pasi e ka shkelur vim e shikuan edhe njëherë, e rishikuan këtë rast, është Gzimi ka 2 treshe të realizuara, pra mbetet me 10 pikë, 2-3 dhe 2-2, po 100%, qka do që ka gjujtë sonte kapiteni i yllit ka qëllu, Jan Paloka i tani. Realizon për 59 me 50, afron rezultatin, anën tjetër, Ned Grimes e faulon Meriton Ismailin, i cili do t'i ketë 2 gjuajtje të lira, edhe njëherë Jimmy Hall, bukur atje për Meritonin i cili faulohet nga Grimesi, është kë fauli i 4 ti Ned Grimesi dhe reagon me njëherë atje Mijoviqi me Nesbitin, edhe Nesbiti ka 3 faula, shumë faula të Golden Eagle Lyli, Paloka i 3, Gzimi i ka 3, Nesbiti i ka 3 faula, në anën tjetër të Peja me 3 personalion DeAndre Davis, dhe Arjan Qalaku. Gzim Morina për Vincent Collin, lëvizje bukur, mashtruese Vincent Collin, i cili gjuan, ishin gabim në hapa nga Gadim Shabani. Nuk përshini këtu në kuadër, po me të vërtet Petar Mijovicin moti kështu të nervozuar nuk e kam po. 60 me 50, 10 pike përsi për
Pejon, duke i falenderuar shpërthimit të Justin Adler Davisit. Tentim për 3 pik, këtë herë i pasakt u sa lart kërceu atje. Jan Paloka i kundër sulmi shpejt, Jani shkon deri në fund. Fauli në sulmi Jan Paloka i menjëherë atje e priti Adler Davis. Personalja e 4 të Jan Palokajt, edhe Jani sikur se Grimes me nga 4 personale. Edhe 3 minuta e 33 sekonda deri në fund të çerekut të tretë. Jamie Hall po lufton atje Ximorin, mbrojtje fantastike e tij kundër sulmi shpejt. Graf e kthen topin te Colli, tentimi Collit dhe treshe. Asiston Graf për Vincent Collin, i cili realizon treshen, nuk ja qon hoq pasimin. Në fakt asistimin dhe afron rezultatin në 60-53. Ata shkemi një përgjigje në atësirin fantastike të PS prej 18-2, gjatë të cilës pra Justin Adler Davis shpërtheu me 2 treshe dhe 11 pik në total. 18-2 është seria e PS, kur rezultati arriti maksimumin prej plus 15 për Niko Qirët, mirë po më pas, pra erdi përgjigja nga ana tjetër, e tash kemi një miniseri prej 9-1 të Golden Eagle Yllit. Vincent Cole me treshën e ti, ishte i funit që realizoi para ti, ishte Jan Palokaj dhe Gzimi, pasi e shkeli në fakt vin. Atë vërtet, Jani dhe Gzimi janë ata të cilët ndërmonën serin e pikve të realizuara për 9-1. Tre minuta e 15 deri në fund të çerekut të tretë. Jemi në gjysmë finalën e Prince Cafe Superligës, edicioni 2024, PA Golden Eagle Yllin, ndeshja e parë gjysmë finale, ndërsa Justin Adler Davis, fantastik, me pikën e tij të 16, rikthen e përsim prej 9 pikve, për Niko Qirët meritoni, është pranë grafit, Morina, kapiteni sonte, luajti shkëlqyeshëm, Kol, Nesbit tërhiqet atje, mbrojtje fenomenale, ajajaj, në sekundën e fundit e përbiroj atje me asistim deri te kapiteni Morina, i cili ishte i vëmendshëm. Çfarë lufte, çfarë betejë po vënë Gzimi me Jim Hallin. 62-55, Adler Davis, mirë po e mbulon Gzimi Hallin, ja tani në pozitën e postit të ullët atje, trup me trupi dhe Jimmy Hall kësaj here e fiton duelin dhe është lojtari i parë në këtë duel me 20 pik. Jimmy Hall i ka dhe 5 kërcime, 2 asistime. Për 64-55, Graf, pick and roll me Gzim Morinën për Vincent Collin, lëvizje mashtruese e tij. Kërkojnë faull atje zyrtarët e yllit për këtë kontakt. Mirë po aty ishin afër referat Jelmazi dhe Vitkauskas, plus 9 për PN, edhe 1 minute 35 deri në fund të çerekut të tret. Ajajaj, Kwame Bone e pa atje koridorin dhe rikthene përsin në 2 shifrore, 66-55, dhe pak minuta tani edhe për Alonzo Verge Juniorin, me cilin sonte nuk ishte i knaqur Mijovici as pak. Sa figura, opa, tentim nga distancë e madhe e kapitenit Zimorina për 3 pik.
ishte i pasak 60 sekundat e fundit, 11 plus për Bayern. Marian Çallaku i vetmuar mbetet atje, nuk qëllon mirë, po Edler Davis edhe një kërcim në sulm. Fantastik, kërcimi 4 në sulm, pika e 18, 18 pike, 8 kërcime, i ka Justin Edler Davis. Nesbit për Vincent Collin, ja këthe Nesbitit, brojtje e mire, Hollit atje e mbylli koridorin e depërtimit. Nesbit nga pozite vështirë nuk qëllon mirë, po Kawemi Vaughn i pavëmendshëm në fakt duhet dhënë kredit Valjo Bunjakut që luftoj aty për këte top dhe detyroj Kawemi Vaughnin që ta godet topin me këm 68 me 55 plus 13 përpejën edhe 22 presi 6 sekunda dhere në fund të qereku të tret lufton atje Vincent Cole vër junior sonte i heshtur dhe jo në formën e ti më të mirë dhe për ton Alonso vër junior kërkon brojtje më të mirë atje Miovici edhe vetë në qëndrim basketbolistik shikoni atje Kawemi Vaughn. Aj, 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 aj. Në qintat e fundit të sekundës, me sinjal, e lanzon bombën, shikoni bigzimin, lëvizje bukur mashtruje se ishte kjo e Kawemi Vaughnit, e tërhoqi gzimin prapa, kryoj një distancë prej 1.5 metra, lanzoj dhe qëlloj treshen për 71-57, për sëri plus 4 maj diferencë, gati e përsia më e lartë, maksimalja ishte plus 15, pas asaj serie prej 18-2, me të vërtet adhuruës të basketbolit. Banka rezerviste sonte po luan dalim shumë të TPA, 39 pik kanë realizuar rezervistët e PS dhe vetëm 8 pik kanë realizu rezervistët e Golden Eagle Lillit, pra 31 pik dalim saj për këtë kontributit të lojtarve rezervist, qka është shumë, është shumë, saj për këtë krasimeve statistikore, pra tani kemi një dominim të PS në kërcime 24-18, në asistime e në aty dikun 12-11, edhe në topat vjedhur 6-5, në blokada është më i mirë Ylli 4-1, mirë po Ylli ka dhe 10 topat të humbur, e aty ku është përmirësuar shumë PEA, janë në pikët e realizuar nga topat e humbur, pra 15-13 janë tash edhe në kunder sulme, ndërsa ju thash edhe njëherë, dy elementet në të cilat sonte ka vendosur Rami Hadar të abazoj lojën e vetë, kanë qenë shënimet nga kërcimet në sulm, pra rastet e përmirësuara, rastet e dyta 17-9 dhe treshet, pra 7-4 janë në treshe, pra treshet dhe rastet e përmirësuara pas kërcimeve në sulm, janë ato të cilat i mundësuan në PS që të dominon dhe të kryon e përsin prej 14 pikve pas 30 minutave loj. Kawemi Vaughn, mbrojtje e mire Golden Eagle Lillit, nuk ishte lojtar të lirë, ka ati ishte të skadon të edhe sekundi i 5, para se të rivaj topi Larry Thomas, dhe përton dhere në fund, mbrojtje e mirë, uff, ku e përbiroj atje topin Larry Davis, Larry Thomas, ndërsa Deandre Davis po lufton, luft e madhe atje, po kërkon time out atje, po sështë kjo as kolegjas Alonzo Vër Junior, as NBA, ishte në tokë dhe kërkon të time out, nuk e din pëndu këtë kërkursja ka spjegu Alonzo Vër Juniori që këtu në Evropë nuk ka time out kur je poshtë, si kurse në NBA dhe në kolegjë. Deandre Davis tenton për treshe, nuk realizon, Meriton Ismaili kërcen për topi, përfundon të Nesbiti, Vër Junior, dalet në mënyrë të paliuar nga
Meriton, ja Dani Ximorina, poi poja spjegon regulën. Ja tani edhe po busqeshet atje edhe referi Jener Jelmazi, ju afrua atje Alonso Vor Junior edhe i tha nuk e dita që kjo regull nuk vlen në Evropë, tentim për 3 pik, Nesbit nga plani 2 atje lufton me Gzim Morinën, Valon Bunjaku, Vor Junior në thelësi të Gzim Morina, ajajaj, nga afërsia nuk shënoj, Jan Paloka edhe Ned Grimes bën gati të inkuadrojnë në lojë, të kthejnë në lojë për kundër 4 faullave që i kanë nga 4 se cili. Meriton Ismaili, atje kërcen në sulm. Nuk e përmirëson, usaj shpejt është atje. Vër Junior, 71-59, shpërthen tani Vër Junior, është kjo pika e ti e 17, 6 pik të ti në këte seri. Dy fishot atje Xi Morina ndihmon, DeAndre Davis tek Larry Thomas, e mbyllin mirë koshin tani lojtarët e Golden Eagle Lillit Vërgj, ek uff, sa bukur Vërgj atje, lëvizje mashtruese, me hapt kryzu me patë dhe ju vet, Xi Morina, i lodhur, i raskapitur, me të vërtet ka luftu sonte, kapiteni si burat. 12 pik, 2 kërcime, 1 asistim, 1 top i vjedhur, 1 blokat, i Gzim Morinos mirë po beteja të cilën e ka bë me Jimmy Hollin dhe DeAndre Davisin, nën kosh ishte masive. Herën e pari pasak nga gjuajtjet e lira Vërgj, herën e dytë shënon, pika e 18 e Vërgj Juniorit, 18 pik, 3 kërcime, i ka 2 asistime, Vërgj, shumë pak asistime të Vërgjit sonte, 11 pik plus për vendasit edhe 7 minuta e gjysmë deri në fund, Jimmy Hall, Grimes është panti, Larry Thomas. I e vrejtjen bankës Dintaras Vitkauskas. Uvonua atje Ned Grimes, Petar Mjoviqe e pa dhe prandaj edhe nuk reagoj fare për kundër reagimit të bankës e cila u qortua. Hall, edhe një herë Isak, 22 pik të Jimmy Hallit, 6 kërcimet të ti, 18 pik i ka Davis, opa i vetmuar Jan Paloka i përgjigjet në anën tretër me treshe për 73 me 60, apo ishte 2 ka atje reagim, se undala dhe unë se komentuari. Dyshe e kanë konsideruar. Këtë gjuajtje kërkon qytet 3 pik nga Jan Palokaj. Si do qoftë rezultati zyrtarë 73-62. Në thonë Jani e paska Shkelvin. Herën e pari i pasak nga gjuajtje të lira Nesbit. Nuk është karakteristike Jalen Nesbitit që të huq, 85% e efikasitetit ka e, jetë mirë zeqiri inkuadrot në loj, Meriton Ismaili shkom për të pushu pak, me të vërtet sonte, ka luajtur me 10 lojtar, Rami Hadari ka shpërnda minutat, nërsa më të mirët,
me 22 pik Hall dhe 18 Davis, 40 nga 73 pikët e vjedh Vërsh Junior, për mrekulli atje Depërton, edhe realizon Larry Thomas dhe Vërsh Junior dy fishohet, Jan Palokaj atje faullohet nga Jetmir Zeqiri, i cili e kap krahun, si duket e ka lënduar krahun. Dy ish bashkëtarët e Prishtina, Jan Palokaj bukur atje, ufa, është rëzu keq edhe Jetmiri. Mbrojtje e jashtë zakonshme, mbrojtje shumë e mire. Golden Eagle lullet në këto qastet të shofim se qka po diskutojnë atje referi Vitkauskas nga Lituania dhe Shabani. Topi do të jetë anash, për Jan Palokajn, fauli i Jetmir Zeqirit. 6 minuta 24 sekunda, derën fund të gjysmë finales së parë. Playoffit të Prince Cafe Superligës Pea Golden Eagle Lyli, ndeshja me cilën filluan gjysmë finalet e si vjetme. Si Morina, kapiteni fantastik, dhe time out ka kërkuar kësaj radhe Rami Hadari. 14 pik të kapitenit, i cili tash është kosha shënuesi i dytë më i mirë tek Golden Eagle Lyli pas Vërgjit, i cili ka 20 sosh, edhe njëherë, e po të saj shpejt, Larry Thomas dhe Alonzo Vërgj Junior, një rivalitet i matë të cilin e pam edhe në gjysmë finalin e Ligës Unike, Adhurus Basketbolit, në atë ndeshje, në gjithate, të kë Pea, më i mirë ishte Justin Adler Davis, me 19 pike 11 kërcime, por sonte po e shofim se te Golden Eagle Lyli përveç Vërgjit po dalohet edhe kapiteni Gzi Morina me 14 sosh, e në anën tjetër pra kemi Jimmy Hallin, qendrën rezervist i cili u ngrit nga banka dhe u bë më i miri në parket deri tashmë. 22 pik të ti, 80% është i sakt nga tentimet për 2 pik. La 10 ka realizuar 8 2 pik shë Hall nga via gjuatjeve të lira, gati perfekt, 7-6 me të vërtet, qka ka gjujt krejt ka hi. Në anën tjetër edhe shpërthimi Justin Adler Davisit në qerekun e 8, është në prak që të bëj edhe një double-double, i ka 18 pike 9 kërcime Adler Davis. Jimmy Hall atje lufton në Won, i vetmuar, shuteri fantastik është aji, i po kësaj here, te përton dhe realizon Won, pika e ti e 11, lojtari i tret me pik dy shifrore të kë Pea, Vërsh Junior, në thellësi të Nesbiti, cili e huq, por edhe e përmirëson dhe realizon, për të afru rezultatin për sëri në vetëm 6 pik, Çfarë drame do të jetë kjo? Rezultatet të ngushta ishin si vjet në ndeshjen e fundit, të cilin e fitoi këtu Golden Eagle Lyli me 16 mars, pra para një muaji, ishte ndeshja e Qiros 25 e fundit në pjesën regull të kampionatit. Golden Eagle Lyli fitoi me rezultat të ngusht 73-72, Në atë ndeshje më i mirë kishte qenë Ned Grimes i yllit me double-double, por Ned Grimes i tashmë e ka përfunduar ndeshjen me 5 personale. Jetmir Zeqiri në postin e ullët atje, i ndihmon Vërgj, dhe ka skaduar, apo jo, faull në sulm, falni, i Jetmir Zeqirit. 5 minuta 6 sekonda deri në fund të kësaj ndeshje. Në kampionat 3-1 për Pejën, deshja par 95-90, 91-75-2 dhe 77-72, atje Gzi Morina, realizon fantastik, është kapiteni i Golden Eagle Lyllit, 16 pik të ti,
për 75 me 71, vetëm 4 pike për si, nga plus 15. Çfarë loje, çfarë drame në Karagaç. Seri fantastike Quen Vaughn atje. Shënimi a pranohet apo jo? Të shohim a do të ketë rishikim të situatës. Konsultohen atje referët. Faul në sulm nga Jetmir Zeqiri, dhe nëse është e Jetmirit, atëre është kjo e pesta. Tani teknike për bankën e PS, kush reagoj, Rami Hadari si duket ka reaguar atje. 75 me 72, faulli në sulm ishte për Jetmir Zeqirin, i cili u ndërshkua me të pestën personale. Tani Jetmiri dhe Ned Grimes të dytë me nga 5 e kam përfundu ndeshën. Alonzo Vër Junior atje depërton ka via fundore për Jan Paloka, një cili tenton për treshen, nuk realizon, dhe Arjan Çallaku ishte më i vëmendshmi në kërcim. Pa, çfarë loje, nga plus 15 në vetëm 3, ylli punoj dhe rezultatin e afroj Arjani me Edler Davis, me Quen Vaughnin, falni, Musab Mala me Jimmy Hallin atje, edhe njëherë Gzim Morina lufton dhe fiton këte duel me Jimmy Hallin. Çfarë betejë kanë bërë këta dy sonte, Hall dhe Gzimi, e të dy të shkëlqyeshëm. 22 pikë e 6 kërcime Hall dhe Gzimi, 17 pikë të shofim. Tentim për 3 pikë, nuk ka shënim, nuk ka barazim rezultati, unë gritën kretë në bankë, tu nuk e pat ju të ylli nëse do të barazoj rezultati, por jo. 75 me 72, 3 gjysë dere në fund të kësojnë deshje. Fantastike basketbolistike në Karagaç, Quen Vaughn atje nuk realizon, Jimmy Hall lufton, asaj nuk realizon, dhe në fund Nesbit topin e fiton, Jan Paloka ik në kunder sulm, depërton, dhe realizon për 75 me 74, çfarë drame në Karagaç adhurus të basketbolit. 3 minutat e fundit, Valon Bunjaku e vjedh topin, ajajajajaj, shka pondodh këtu, Vërgj, te për ton, dalet në mënyrë të paliuar nga Arjan Çallaku, do t'i ketë dy gjuajtje të lira dhe rastin që të barazoj dhe kaloj Golden Eagle Lynn e përsi isha duke shiku. 71 me 57 ishte rezultati final pas 30 minutave adhurus të basketbolit. Dhe tani për barazon në 75 me 75 në këto 7 minuta e 3 sekunda, vetëm 4 pik të realizuarat të PS dhe 18 të Golden Eagle Lyllit përgjigjet me seri prej 18 me 4 dhe nuk e realizon të dytën, nuk e rikthen e përsin, po çdo gjë e barabart në 2 minuta e 50 sekundat e fundit. PEA dhe Golden Eagle Lyllit, kush do të kaloj me 1-0 e përsin në serin gjysmo finale. Mala nga një pozitë shumë e vështirë, opa, atje çfarë gabimi i Malës, e pati Justin Adler Davisin të vetmuar, nuk e pasoj. Sulmi për Alonzo Vër Juniorin, i cili depërton.
DeAndre Davis do të inkuadrohet në lojë, të shohim nëse ka luajtur i fundit. Kanë të drejtë që po kërkojnë këtu rishikimin. Të kemi rishikimin edhe njëherë të kësaj situatit të fundit të adhuruës të basketbolit. Yksha lutë më nga dalë. Pas rishikimit të situatës u pa se topin nga prapa e kishte dëbuar Edher Davis. Alonzo Vërsh depërton atje. Dalet në mënyrë të paliuar nga Larry Thomas. Çfarë drame adhurues të basketbolit. Edhe njëherë Larry Thomas u vonua atje që ta pengoj. Edhe në funde fauloj Alonzo Vërsh juniorin, 20 pik të ti, 8-4 nga via gjuajtjeve të lira. Pik e dopte Golden Eagle Lillit sonte pa dyshim gjuajtje të lira, 22-13, 9 puqje. Edhe një herë, 9-4 është nga penalit Alonzo Vërsh junior sonte. 4-0 për treshe, joj disponuar si zakonisht. Herën e dytë realizon, 10-5, 21 pik të ti dhe rikthen e përsin, 75-76, Alonzo Vërsh junior, seria prej 19-4, vetëm 4 pik ka realizuar Pea në qerekun e 4-të deri tash. Topin e vjedh, Alonzo Vërsh junior, dhe ngulit atje. Goditët goditët atje me kësi Petar Mijović. Pas shënimit Alonzo Vërsh juniorit. A i shkoj dhe u të shofim adhuruës të basketbolit se qka do të bëhet, a do të zbrazet palestra përshka këtë gjuajtjeve. E tani edhe ofendime. Pas shërnimit të Alonzo Vërsh juniorit, a i shkoj atje dhe gjatë gëzimit bëri edhe gestin i cili e provokoi publikun, më pas filluan edhe hedhjet e gjësendeve. E tani ndeshja do të ndërprehet, të shohim nëse do të ketë për shkak të kësaj Alonzo Vërsh junior u pasi provokim filluan hedhjet e gjësendeve dhe ndeshja ndërprehet, të shohim tash sigurisht se
do të zbrazët palestra, apo si do që marim vendim referët është si pas regulloreve të reja, si do qoftë 75 me 78 adhuruës të basketbolit. 21 me 4 rezultati aktualisht pra në këto 8 minuta e 6 sekonda, në këte qerek, në qerekun e 4, vetëm 4 pik të realizuara nga Pea, me të vërtet një mbrojtje fantastike e Golden Eagle Lillit. Është e pa kuptueshme se si Pea Hiri me të vërtet pati një ritëm të jarë zakonshëm në qerekun e 3, duke i falenderuar Justin Adler Davisit dhe Kwame Vonit, po ashtu edhe Larry Thomasit. Mirë po, me të hyrë në qerekun e 4, pra kemi shumë kuqet PS nga loja, 11-2 nga loja në këte qerek, vetëm 4 pik të realizuara të skuadrës Niko Qire, në anën tjetër 21 pik të realizuara nga Golden Eagle Lyli, jo vetëm që e barazuan serin, po, që e barazuan rezultatin, mirë po edhe kaluan në avantaj prej 75 me 78, duke shëndruar kështu këte ndeshje në një dram të vërtet, kur kishte çdo gjë në dorë skuadra Niko Qire. Nga gjumi u zhua Alonzo Vërë Junior, lirësh mund të themi, dhe natyrisht gjatë tërë kohës konstant betej të madhe ka bë kapiteni Gzim Morina, po Vërë Junior shpërtheu duke arritur në kvotën prej 23 pikve, 4 kërcime, 4 asistime dhe 3 topa të vjedhur. Mirë po, të shofim se qa do të ndodhë pas skuadrat duhet të tërhiqen. Duhet të shkojnë në zhveshtore, si kurse dhe referët, si pas gjitha gjasave, pra palestra do të zbrazët, do të kemi një pushim të detyruar adhurues të basketbolit. Totalisht e panevojshme ke kjo. Loja ishte duke shku në mënyrë perfekte, me të vërtet një spektakli basketbolit. Mirë po pas ati shënimit Alonzo Vërë Juniorit, i cili shkoj dhe u gëzua të publiku, ka haru që nuk është në Suarek dhe faktikisht ajo u morë si provokim ndaj publikut. E më pas pra adhurues të basketbolit filluan hedhe të gjësendeve, pas të cilave undër prej loja skuadrat shkuan zhveshtore, edhe referët të tërhoqën, të shofim se cili është vendimi.
po e shohim edhe një herë qastet më interesante të kësaj ndeshje, e cila ishte fantastike e adhuruës të basketbolit në qerekun e parë. Pra patëm një betejë të niveluar, 23-22 ishte për Golden Eagle Yllin, plotësisht e barabart ishte periudha e dytë, qereku i dytë në fakt, 19-19, dhe skuadra shkua në pushim me rezultat 41-42, kurse në qerekun e tretë patëm shpërthimin e Justin Adler Davisit me ato 12 pikët e ti, e tash është në prak që të realizon double-double Justin Adler Davis, pra me 12 pikët e ti, me shpërthimin pashtu të Larry Thomasit dhe Kevin Vonit. Pea realizoja serinë fantastike prej 18-2, pas të cilës krijoi edhe përsinë më të lartë prej 59-44, e në fund të qerekut të tretë, pas 30 minutave, rezultati finali qerekut të tretë ishte 71-57 plus 14 pikë. Mirë po, ajo që ndodhi, ndodhi në qerekun final dhe vendimtar, kur nga 11 tentime të pesë nga loja, vetëm 2 e gjetën cakun, vetëm 4 pikë të realizuara të pesë në këto 8 minuta e 6 sekonda lojë. Pra ishte ai 2 pikëshi i Jimmy Hallit në fillim, e më pas edhe Kwame Vaughn, të vetmit të cilët kanë realizuar pikë për pejën. E nga ana tjetër, pra e pam edhe njëherë shpërthimin e Alonzo Vërsh Juniorit, i cili fillimisht pra realizoj duke e njësur serin, të cilën e vazhdoj me gjuajtjet të lirë, pastaj edhe Jan Palokaj e shënojat dy pikshin e ti, nëzvit me gjuajtjen e lirë, por Vërsh Junior ishte aji cili udhëhoi që skuadrën e ti natyrisht së bashku me Gzim Morinën dhe Palokaj mos ju him në hak. Ja, dhe blokada e Vërgjit, mirë po, ishte pikrisht Vërgj aji cili pas shënimit të ti shkoj u gzu atje tek publiku dhe shkaktoj a reagimin edhe në gjësendeve. E përshka këtë kësaj, loja është ndërpre, e të shofim se kemi zbrazjen e palestrës në anën e tifozve, mirë po mesi është duke qëndruar, të shofim se cili do tjetë vendimi, a do të zbrazët komplet palestra apo jo, nuk e kemi qartë, nuk është asnjë zyrtar këtu për të marrë këto informata. Asaj përket kërcimeve, pra prap kemi nivelim 32-28, edhe pse ishte duke dominuar peja në qerekun e tretë saj përket kërcimeve, në asistime, pra janë të niveluar 3-14, 3-5, 4-14 ylli, 8-7 për yllin në topa të vjedhur, 5-1 në blokada, në blokada janë më të mirë. Saj përket dominimit, pra, dhe ajo që edhe riktheu rezultatin me të vërtetë adhuruës të basketbolit, duhet thënë se falë kundër sulmeve të shpejtat yllit në qerekun e 4, edhe e filloj kjo seri në kundër sulme. Peja sonte ishte shumë e dopt, realizoj vetëm 3 pik nga kundër sulme, ndërsa Golden Eagle yllin 19, po ashtu edhe nga në konvertimin e pikve nga topat e humbur, 25-13 është në favor të Golden Eagle yllit.
kundër sulmet dhe realizimi i pikve nga topat e humbur ishin arma e fort e Golden Eagle Lyllit, kurse nga ana tjetër pra te PEA arma kryesore ishin kërcimet në sulm, 14 kërcime në sulm i ka realizuar skuadra peane, e prej këtyre 14 kërcimeve kanë konvertuar 17 pikë. Pikët e shënuara pas kërcimeve në sulm dhe treshët ishin elementi i cili i solli atë e përsin dyshifrore prej plus 15. Peas, mirë po, tash edhe njëherë, topat e vjedhur, mbrojtja më e fuqishme dhe kundër sulmet e shpejta janë ato të cilat e sollën rikthimin e rezultatit dhe këtë seri prej 21-4 kthehen në fush të dyja skuadrat adhurues të basketbollit. Do të kemi nxemje të skuadrave 3 minuta, ashtu tregoi referi kryesor Jener Yılmazi, i cili po bisedon atje me trenerin Petar Mijović. Të shofim se dëgjuat se çka tha edhe moderatori i kësaj ndeshje Krishnik Arifi Keka, vretjen e referve në hedhjen e gjysendit edhe më të vogël, ndeshja ndërpret zbrazët palestra. Pra, do të kemi 3 minuta nxemje të skuadrave. 75 me 78 edhe 1 minute 54 sekonda deri në fund të ndeshjes. 3 pike përsi për Yllin, skuadra e cila përfundoi edicionin vendin e tretë me normalitet fitore në humbje, aq sa ka dhe PEA por fal bilancit më të mirë direkt, ku PEA-nat shënuan 3 fitore ndaj Yllit, kurse Thërëndasit vetëm një. PEA u kualifikua direkt në gjysmëfinale të play-offit, kurse Ylli pra në çerek finale tashmë e dini undesh dhe eliminoi Bashkimin. Ylli si vjet pra bazën vendore e ruajti pak a shumë nga sezoni kaluar, mirë po pati ndryshime në shtabin teknik, u nda me trenerin Adis Beqiragishin pas 3 sezoneve historike dhe 4 trofeve të fituar. Gjatë verës Beqiragishi nënshkroi me Trepçën e Ylli zëvendësoi me trenerin grek Kostas Flevarakisin, të cilit nuk i shkoi mirë dhe aventura e tij në Kosovë u përfundoj me largimin e ti edhe zëvendësimin me Petar Mijovićin, një rion që deri para pak kohë u dhoqi gigantin e basketbolit Malazez Budućnostin e Podgoricës, me të cilin luajti në Eurocup dhe ABA League. Edini se Mijovićin në fillet e karierës si trener drejtoj Bashkimin e Prizrenit dhe Sigal Prishtinën, dhe me ardhjen e ti loja Yllit me të vërtet ndryshoi plotësisht dhe tash ish kampionja dy fyrsh rresht në edicionin 2021-22. Me të vërtet po shfaq një loj fenomenale, po shihet pra së bashku me PEA-n si kandidate serioze për titull. Natyrisht kjo seri do të jetë fantastike me PEA-s e Golden Eagle Yllit, sikurse edhe El Clasico i basketbollit kosovar, ku ndeshën Trepça dhe Sigal Prishtina. Ndeshja e parë zhvillohet nesër mbrëma në Minatorin nga ora 19:00. Pra, në anën tjetër, PEA
si vjet ka hy me ambicin e njët, rrugën tek trofet dhe mbrojtjen e titullit kampion që e fitoj vitin e kaluar. Verdezin patën tash edhe pak më herët, nërmajt fitore nëndë humbje, zunë pozitën e dy dhe u kualifikuan direkt në gjusë më finale, falj për balive direkte më të sukseshme nda yllit, 3-1. Pea dhe si vjet është balafaqu me ndryshimet shumë të në ekip. Me të vërtet, kjo është bërë shprehi shumë e keqe të nënë Kosovë, të gjitha klubet me i ndryshu shumë ekipet. Mirë po në shtabin teknik nuk pati ndryshim beti. Rami Hadanjer është selektori Kosovës, Pea ka bërë ndryshimet shumë të vendorët. Pra, ka mbetur vetëm Arjan Qalaku, ndërsa ka transferu Meriton Ismailin, Lis Shoshin, Dion Sheqirin. E gjatë janari transferoj dhe Jetmir Zeqirin në Musa Balën. Nga të huajt mbeti Larry Tomasi, ndërsa erdhën pra Quen Von, Deandre Davis, Justin Adler Davis, Larry Thomas pra thash dhe Jimmy Holly, cili shfaqiroj fantastike nga banka rezervë ngrit dhe shënoj 22 pik, Quen Von 11 dhe Arjan Qalakaj 9, e të vërtet 42 pik nga rezervistët e PS, vetëm 33 nga startuesit, nga të cilët Justin Adler Davis është në prak të realizon double-double, 18 pike, 9 kërcime, në anën tjetër pra, me 23 pike të realizuara, 4 asistime, 4 kërcime dhe 3 topa të vjedhur, më i miri është Alonzo Vër Junior, Larry Thomas e huq gjuajtjen e lirë, është kjo përshka këtë teknikës me të cilën u ndëshkua Alonzo Vër Junior, përshka këtë ati gzimit të cili faktikisht u cilësua si provokim, pas të cilit pati gjësande të hedhura dhe ndërprerët të ndeshe, si do qovë, shdo që vazhdon, 105 sekundat e fundit, topi për Pejën, Vonë, i vetë muar të në tonë, Real Gjuan nuk shënon, por në kërcim në sulë, ku është jetër, Adler Davis me pikën e ti, të 20 dhe kërcimin e 10 double-double i ti për të afru rezultatin maksimalisht në minimum dhe Alonzo Vër Junior te për tonë deri në fund realizon edhe njëher Larry Thomas mbrojtjen kërkahiq me të vërtet e pa kuptuashme se si ala koridorin hapur aty plus edhe shkaktoj faul i lejoj Alonzo Vër Juniorit që të realizon pikën e ti të 25, 15 është nga via gjuajtjeve të lira, edhe një erhuq ku, 15-5, 6 gjuajtje të lira të huqura të vërgjit, 25-14 në gjuajtje të lira janë Golden Eagle Lili, dhe nëse humbin sonte, ky element mund të jetë arsyja. Larry Thomas, Valion Bunjaku që fanë mbrojtje e mire Bunjakut, por shkaktoj faullat je me gjithë atë, Larry Thomas luftarak, shkoj, luftoj, edhe pse u dyfishuan nga Valioni dhe Vër Juniori, u përbirua disi, do t'i ketë dy gjuajtje të lira, parës e huqjat gjuajtje të lirë Larry Thomas, 80-77, kësa e radhe realizon, afron rezultatin në 80-78. Nga dhe 1 minute 5 sekunda, deri në fund të kësa e ndeshe, realizon edhe të dytën, vetëm një pike përsi, Dramarin maksimumi në Karagash, në gjysmë finalin e port, playoffit mes PS dhe Yllit. 15 sekunda për këtë sulm, Vërsh dhe Thomas, deporton, Arjan Qalaku e blokon, por edhe faul shkakton. Kështu tregon referi Kintaras Vitkauskas, edhe njërë të shofim, uf, qëfar lëvizje e mirë. Arjan Qalaku e goditi atje në dorë, Vërsh Juniorin dhe personalja e peste Arjanit. Në vine gjuajtjeve të lira Vër Junior i cili sonte
ishte katastrofal nga vija gjuajtjeve të lira, vetëm 5 nga 11 tentime. Kësa e radhe realizon 12 me 6 nga penalit për 81-79, falin. Kësa e radhe realizon të dy gjuajtje të lira për të rikthyre për si në 82-79. Vaughn inkuadrohet në loj. DeAndre Davis largohet. Kësi Morina vetëm për disa sekonda në sulm këtu do të ullet të pushoj. I duhet mbrojtje pressing. E ruan Kësi Morinën. Mijovici për sulmin e ardhshëm. Musab Mala ngutët atje. I pason topin në dorë. Ja dorëzën në fakt. Quinn Vaughn kërkon në hapsirë atje. Për pak sa nuk shënoj kosh faull, ndalet në mënyrë të palejuar. Quinn Vaughn nga Jan Palokaj. Çfarë drame. Largohet Jani. Është kjo e pesta personale e ti. Jan Palokaj dhe Nate Grimes e mbyllën ndeshin me nga 5 personale. Te Golden Eagle Ylli, nërsa në anën tjetër me nga 5 personale, Arjan Qalaku dhe Jetmir Zeqiri të këpeja. 82-79 mbetët, rezultati 34 presje 9 sekonda, deri në fund të këti dueli, kësaj drame gjusë në finale, deshje fantastike, basketbolistike, Quinn Vaughn, e huqë edhe këte gjuajtje të lirë, mirë po Larry Thomas atje e fiton, dhe Edward Davis realizon, dramën e vazhdon, 82-81, faull ndaj Alonzo Verge Juniorit, dy gjuajtje të lira, edhe njëherë, shikoni këtu, Graf, faull i Meriton Ismailit ndaj Alonzo Verge Juniorit. Presion i madh për Verge Juniorin, i cili tani është më i sakt në qastet vendimtare, kur i duhet skuadrës më së shumë të i kthehet koncentrimi dhe saktësia. Realizon 3 gjuajtje të fundit të lira rresht, ishte 11-5, dërsa tash është 13-7. Realizon edhe këte për 81-84, 30 sekonda, deri në fund të ndeshjes. Drama rinë maksimumin plus 3 për Yllin. Larry Thomas kërkon hapsin për treshe. Quinn Vaughn nga një pozitë e vështirë atje, tenton, nuk realizon. Verge Junior, fauli Larry Thomasit. 14 presje 5 sekonda, deri në fund të duelit. Çfarë drame. Edhe njëherë, Thomas atje e ndalë Vërgjin në mënyrë të palejuar, për sëri në vine gjuajtjeve të lira. 4 gjuajtje të lira të fundit i realizoj edhe të pestën për 85-81. Rami Hadar, shumë i nevrikosur. Realizon edhe të dytën për 5 pike përsi. Larry Thomas kërkojnë tentim për 3 pik dhe faull për treshe, do të jenë 3 gjuajtje të lira. Ndrim DeAndre Davis që është Nesbit ai cili ka shkaktuar faull, apo po. Në vine gjuajtjeve të lira, Tomasi, herën e parë, a realizon, 5-4 nga penalit, drama vazhdon në dhurues të basketbolit, 86-82,
Edhe të dytën e realizon Larry Thomas. Për 86-83. Edhe një gjuajtje e lirë. Realizon edhe të tretën, 86-84. Time out ka kërkuar Petar Mijoviqi. 7 presje 5 sekunda, 2 pike përsi për Golden Eagle Ylin. Drame vërtet dhe maratone basketbolit në Karagaz. Ai tentimi i Kwemi Vonit parës, mirë po përmirësimi nga Justin Adler Davis, fantastik ishte sonte Adler Davis, 22 pike, 12 kërcime, 22 pike, 9 kërcime i pati edhe Jimmy Hall, për pak sa nuk e përmbylli edhaj me double-double, nga 11 pike, Larry Thomas dhe Kwemi Vaughn, nënti ka Ariani Qalaku, në anën tjetër, pra eksplodoi në pjesën e dytë, Alonzo Ward Jr. 31 pikë të tij, në të vërtetë kur po lun Vërgji, po lun edhe Ylli, s'pa të faj që Mijoviqi që u nervozua në të dhe nuk e inkuadroi atë sa duhet në çerekun e tretë. Po kjo si duket ngrehje e veshëve ka ndikuar në të që të eksplodon në të katërtin, arriti në kvotën prej 31 pikëve Ward Jr. Dhe tani, sekundat vendimtare, 7 presje 5 sekunda, 2 pike përsi për Yllin. Grav do të rivën topin, DeAndre Davis e pengon atje. Ward Jr. faulohet edhe njëherë, edhe pse thash deri në fund të kësaj ndeshje ishte shumë i dobët në ekzekutimin e gjuajtjeve të lira. Ishte 11-5, pra nga 11 tentime i pati vetëm 5 gjuajtje të lira të realizuara. Megjithatë në 6 gjuajtje të lira të fundit shënoi 6-6, kjo 7-7 tani. Po flas në fund në çastet vendimtare 84-87. E huq, mirë, po Valion Bunjaku me kërcim në sulm. Dhe ndeshja mbyllet me fitore të Golden Eagle Yllit 84-87. Adhurues të basketbolit kalon në seri në e përsi prej 0-1 në seri. Tek Golden Eagle Yllit me 32 pikë. 5 kërcime, 4 asistime dhe 3 topa të vjedhur. Alonzo Ward Jr. më i miri. 17 pikë Gzim Morina. Me të vërtet, kapiteni ishte fantastik. Sonte 14 Jan Palokaj dhe 11 Nate Grimes. Në anën tjetër, pikë 12 kërcime. Larry Thomas me 12, natyrisht Jimmy Hall. 22 pikë 9 kërcime. Shkojmë së shpejti edhe me intervista. Thank you.
Odrësë të basketbolet, jemi këtu me trenerin Petar Mijović, një ndeshje fantastike. Coach, very dramatic game, very interesting game. Pea had a fantastic third quarter, 18-2, the series that they went to plus 14, and then you came back. What was the decisive factor for your win tonight? First of all, first half from both sides was a really good basketball, from both sides of the court. Okay, we and Pea missed some open three point shots, but was a really good 20 minutes. In third quarter, we let Pea to play. They are a really talented team, especially talented on guard line with Larry Thomas, Kwame Vaughn, Davis, good domestic players. And when you stay soft a couple of minutes in defense, especially when they play on a home court, it was like this, 18-2 or 14-0 before that. What decide? Decide we get back on the track with a much more aggressiveness, especially on the ball. We start to control the rebound, especially on the moment when we stay without Nate Grimes because of five fouls. After that, it's a one possession. We was calm on the free throws. On the ending, Alonso scored this. Two things. I saw that you were very angry with Alonso Verge during the third quarter. Why? Because you know we have preparation. We know what every ball mean in a, especially in a playoff and. When you start to play and to try to make some excuse because you lose the ball in the same time in a opposite side you lack some defensive decisions, of course I will be angry. And one more thing, you had a terrible percentage on free throws tonight. Yes, that's mean it's a playoff. We are not calm enough. But on the end, it's a quality and character with this percentage what we have on one really important part of basketball, like free throws, we win the game here in front of their fans. That means we have a quality, we have a character, but it's just 1-0. Next game? Completely different, 0-0. It's going to be tough, like all our games against Pea. We will prepare to win and we will see. Thank you very much. Shumë shpejt po e përmbledhi ato që tha trajneri, e pyta një ndeshje fantastike, një ndeshje në të cilën në qerekun e tretë, pra Pea dominoi me acerim prej 18-2, mirë po më pas u rikthye yllin në qerekun e katërt. Çka vendosi? Tha ajo çka ka vendosë fituesin në këtë lojë, ta ishte qetësia në qerekun e 4 dhe fakti se ju kthyem lojës shumë shpejt do ta kemi edhe trajnerin Rami Hadarin. Coach Hadar, please. I'm just translating what Coach Miovi said. Give me a moment. Pra e kërko... No, you just stay. E luta trajnerin Hadar që të më jep një minut për ta përkthyer ato që tha trajneri Miovic. Pra vendimtare ka qenë që ju kthyen ritmit të lojës, edhe Pea edhe Golden Eagle Lulli në pjesën e parë kanë luajtur në mënyrë fenomenale, në qerekun e tretë fakti se kanë luajtur mbrojtje më të butë, i kanë leju, do të thonë depërtimet Peas i kanë ndëshkuar ata, mirë po më vonë në qerekun e katërt me mbrojtjen fantastike të cilën e ka bo Ylli, si pas fjallet të Mijovićit, dhe duke i shënuar ato pikët, sidomos në qastet vendimtare dhe gjuajtjet e lira në qastet vendimtare, e kanë marë fitoren. Pse ishte nervoz në Alonso Vëzhin, tha arsyetimet e humbjes së topave dhe arsyetimet për çfarë do arsye që i ka humbur topat dhe në fakt huqet të cilat i ka bërë nuk i pranon trajneri Mijović dhe duhet të jenë pra sa më të qetë në finish të ndeshjeve, sidomos në ekzekutimin e gjuajtjeve të lira. Coach Hadar, first half was equal, it was egal, but in the second half your third period was fantastic, but then for 8 minutes you scored only 4 points. What was the decisive factor in this game? For us, not scoring in the fourth quarter was mainly issue of turnovers. The main issue was turnovers. We turn over the ball even in the backcourt,
creating them easy shots with high percentage. And this is the story of the game. Another 2 minutes controlling the ball and we win the game, but this it is what it is, and Ely played well. It was a good basketball game, and we are looking forward for the next one. Okay, next game on Wednesday, it's going to be a different story. Huh? Every game is a different story. I don't know, the teams know very well each other. Everything can happen. We are for sure coming to fight and try to win. And looking forward to Wednesday. Okay, thank you very much. Thank you. Trajneri Rami Hadari, shkurt, jo shumë I disponuar, natyrisht e pati plus 14 pikë e përsin. Sa I përket, dume thonë, çështjes kryesore faktorit, kryesor elementit, kryesor si pas trajnerit Rami Hadari, cili edhe vendosi lojen, ishte numri I madhi topave të humbur të cilat I pati sonte PEA, me ka shumë topra të humbur, madje edhe në pjesëfushën e vetë, trajneri Rami Hadar tha nuk mund të fitosh ndeshjen, tha se Ylli ka luajtur lojë të mirë, në pyetjen time ndeshja e ardhshme do të jetë një tregim më ndryshe, tha po, tha, çdo ndeshje është tregim më ndryshe, duke mos dashur sipas gjithaqjasave që të shprehet deri në fund dhe të tregoj se çka do të ndryshon. Sidoqoftë, ju meta bosh për kthimin tek trajneri Petar Mijović, sa I përket gjuajtjeve të lira të huqura, ka shumë gjuajtje të lira të huqura në një ndeshje, thash mund të ju kushtoj, po ai tha po është presion në play-off, lojtarët duhet të jenë shumë të qetë dhe në ndeshjen e ardhshme, pra në Suarek të mërkurën, tha do të jetë një tregim krejt më ndryshe, do të luajmë thuaj se rezultati është 0-0, duhet të përgatitemi maksimalisht, si kur se tha dhe trajneri Rami Hadar, se nuancat do të vendosin, sepse të dyja skuadrat pra e njofin shumë mirë njëri tjetrin. Adhuruës të basketbolit, një mbrëmje fantastike, nisi seria gjysmë finale e play-offit të Prince Cafe Superligës në PEA 84, Golden Eagle Ylli 87, seria të mërkurën bartet në Suarek, ku Golden Eagle Ylli është një koqir, ndërsa nesër mbrëma, be fillim nga ora 19:00 në Minatori, starton El Clasico në gjysmë finalin e si vetme, edhe kjo reprize gjysmë finaleve të vitit të kaluar, Trepça e pret Sigal Prishtinën. Nga unë Agon Femiu dhe ekipi realizuesi Natyra Filmit, kaq për sonte, e ju vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me adresën numër 1 të sportit në vendin ton, Art Motion.